Por sonte, mes konkurentëve të baletit, kemi dhe një djalë. Është 16 vjeç, nxënës në shkollën e baletit. Ai ka zgjedhur të vi si një princ, si një princ i vërtet. Në fakt, është Siegfried nga Liçeni i Mielmave, me muzikën e mrekullueshme të Tchaikovskit. Vjen në skenë Ergys Dako. Ergys Dako, 16 vjeç dhe studion në shkollën koreografike e baletit. Ndryshe nga çdo fëmijë që në moshë të vogël kërkon të zbuloj talentin me sportit, muzikës, pikturës, Ergysi u fiksua tek baleti. Pikërisht kjo ishte arsyeja që ai prej 7 vitesh gjithë vullnetin e pasionit e ka lidhur me ëndrrën për të bërë një balerinë i suksesshëm. Shumë duhet ta frekuentojnë më shpesh. Ka baleti ka shumë nevojë për publik. Shumë e drejtë. Se opera është pak më. Të gjithë kemi nevojë për publik dhe publiku vërtet është refleksi i skenës. U them gjithnjë me çfaqjet e bukura kemi publik të mirë, po është dhe ana sjelljes. E vërtetë, e vërtetë. Po baleti është pak si hirusha e arteve. Është pak gjithmonë një lëmë aty më njanë. Çfarë do na thonje për këtë princ? Për princin Siegfried apo princi Siegfried? Se unë dje i thash, a e di kush është, a e di se çfarë po kërcen? Po je një princ, edhe unë nesër dua të shoh një princ në skenë, nuk dua të shoh syt lart, se gjitha i publiku, gjitha jo skena, është pronë e jotja, për ato minutë e gjysmë që do kërcesh ti. Shumë e drejtë, dhe ne kemi shumë fat që të kemi një pronë të tjerë, po. Edhe ju mundua, u mundua, edhe ja doli, deri në një farë mënyre, jo komplet. Edhe unë pa vojmë tuk e princës, dhe po mduke të vetja si një princës e vogë. Vërtet, është një fizik i jashtë zakonshëm, shumë i bukur. Po, vërtet, vërtet, edhe shumë i gjatë për moshën që ka. Atere, Gentz. Është ta mam një princ, simpatik, elegant. Më pëlqeu shumë dhe po mendoja pa asnjë të keq, që sa racë e bukur jemi ne shqiptarët. Po, është e vërtet. Bravo. Është e vërtet. Miriam? Ergys, bravo, e mbushë skenën. Ke një prezencë fantastike, edhe më pëlqen mënyra e ftyrës që ke kontakt me publikun. Është gjë shumë e rëndësishme. Bravo, shumë faleminderit.